rikthemi në The Top List. Por përpara se të zbulojmë se cili artist pozicionohet në vendin e 6, ju kujtojmë edhe një herë të vizitoni faqen tonë topawards.topvision.tv, të na bëni like në Facebook dhe të na ndiqni në Instagram për të rejat më të fundit mbi artistët. Pasi aty publikohen shpesh lajme të fundit që ndoshta edhe artistët ende nuk e dinë për veten e tyre. Po. Dhe më shihni tek Instagrami, më bëni të mua follow në Instagramin tim Delies, gjithashtu sepse na duan disa ndikës më shumë për të parë edhe preferencat e publikut. Apo. Okej, mori edhe Micheli hapësirën e tij publicitare. Dalemi tek vendi 6 dhe kemi një bashkëpunim nga Capital Hit dhe Dhurata Dora. Kënga është mbetur me 2 pozicione nga java e kaluar dhe është pesja pjesë klasifikimit të Top List. Një këngë interesante, klip interesant, duhet thënë se kam vendosur të jem pak shumë në këto ambiente që duken sikur janë në Maroko, vërtet vërtet interesante. Dhurata Dora më seksi se kur, duhet thënë Capital Hit. Po ashtu. Po ti arsye se është Capital Hit aty afër, pse Dhurata është bërë seksi apo falidhje? Kjo është një nga mundësit pësa jo mund tjetë, por ne nuk do shkë tani në teori konspirative, që të themi që Dhurata Dora është vërtet seksi. Vinë tani në vëndin e 6 në fakt këtë bashkëpunim vërtet interesant, Dhurata Dora dhe Capital T, Bongo. Që ma nuk këm faj. Hajde ti, hajde ti, hajde. Suj po më ngrej, grej dja thënë të maj. Vaj, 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 vaj. Vesh një nata, ma vesh një nat. Pak edhe pak edhe pak. Buhët shumë edhe buhëm bashk. Ajo dëmën po për zdo nat. Unë du me një për zdo dit. Nuk i kena në me afat. Se dashnija o pa limit. Kombinimi o shumë e sakt. Shmek i dej një infinit. Bye, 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 bye. Me and my chick, we don't give a shit. Whining so high, me in love with a bad guy. Whining so high, me in love with a bad guy. Whining so high, me in love with a bad guy. Isn't she scarcity cool now? I'm in love with a bad guy. Po kom faj, cause the bad guy makes me fly. Thirëm për zonat, se jo se mbohësh bajat. Nuk pedi me ty a kom pas fat. Veç e di që po du me pas ngat. Du me pas boj, po do këtë si loj. Ama besom që nuk është loj. E di që ti je shumë bad boy. Ama nëse vjen me mu, unë të rëshoj. Eja, eja, ose thirëm pjetin që këthera. Gjalli s'fizikali hot. Sorë që për shumë, më besoj edhe një shot. God damn, the gjalli so bad. Fizikali hot, më besoj edhe një shot. Që ta së mburi rahat. Sorë për më frodë, më besoj edhe një shot. God damn, gjalli so bad. Edhe cute, combined. Lista përfundimisht bashkëpunimet bëjnë namin në The Top List, por edhe në muzikën shqiptare në përgjithësi janë më të pëlqyerit, më të klikuarit dhe ato që vërtet bëjnë namin edhe në përklub. Janë mësuar tani të gjithë që të shikojnë të ftuar dyshe të gjithë artistët. E them këtë në fakt sepse në vend të 5 është pozicionuar një tjetër bashkëpunim, bëhet fjalë për atë të Samantha Karavellës dhe Gent Fatali, të cilët me këngën e tyre Na e Dina duket se kanë sjell një tjetër hit veror. Kënga në fakt ka rënë një pozicion nga java e kaluar dhe është 4 javë pjesë e këtij klasifikimi. Luka i Samantës në klip është komentuar pafund dhe duket se asaj i pëlqen shumë ndryshimi
grupin që ka bërë. Këtë e themi për arsye se në profilin e saj në Instagram ajo poston shpesh foto nga veshjet e klipit edhe nga modeli i flokëve. Është interesante në fakt duhet. Më pëlqen shumë, dua të vëmë të zjas flokët ai shumë se Samantha, por nuk e di se sa do më shkojnë. Gjithsesi ndalemi në vendin e 5, Samantha Carmela dhe Gen Fatali na e dinë. Të top listë do një këngë vërtet shumë e këndshme që mua më pëlqen shumë, bëhet fjalë për Alban Skënderi dhe këngën e tij Angel. Kënga është tre javë pjesë klasifikimit të top listë dhe nuk ka ndryshuar asnjë pozicion nga java e kaluar. Një këngë vërtet interesante, në fakt është kënga e dytë që shikojmë që Alban Skënderi ka në the top list, gjithashtu sukses duhet thënë. Edhe ajo që më pëlqen më shumë është edhe videoklipi dhe në këtë rast Albani gjithmonë kujdeset për videoklipet e tij dhe kuron ato në detaje, më pëlqen shumë Miriam, duket shumë Angelore. Okej, okay, do ndalemi tani në vendin e 4. Kënga e fundit e publikuar nga Alban Skënderaj Angel dhe tani në the top list. Se ti jem mrekullia e te, e kur të thoja
Yes, angel më beso Gjithmon ke qëna jo Angel Sëri jo ti për cilë tingut pram verës Buza jo të shuan e tjene verës Dorës si një fladi jo mbëll ledha ton Fjallët tua horizonti të rije Zemra si një oqean qilë të sije Vetëm dashuri ku do t'i reza ton Dhe sa her kalon në përqytet Si kupit në zemrë me shiqet Në mira njerës mua më godet Angel, ndoshta tani më kupton Kur të them një një në një milion Kur të them se vjen një herë në jetë Se ti e mrekullia e tetë E kur të thoja me ty lem të vdes Kur provoja të them mirë më ngjes Angel më beso Gjithmon ke qëna jo Angel Kalon në përqytet Si kupit në zemër me shiqet Në mira njerës mua më godet Angel Ndoshta tani më kupton Kur të them një një në një milion Kur të them se vjen një herë në jet Nëse ti e mrekullia e tet E kur të thoja me ty lem të vdes Kur provoja të them mirë më ngjes Angel më beso Gjithmon ke qëna jo, Angel Lisa, të thash pak më parë për bashkëpunimet që janë vërtet të sukseshme dhe uzurpojnë top listën? Më the. Të thash. Në vënd të tretë, në fakt një tjetër bashkëpunim shumë interesant që ti e pëlqen jashtë masë shumë, bëhet për bashkëpunime në Ledri Vulës dhe Flori Mumajesit, kënga e tyre Nuk Ma Laj, cila ka rënë një pozicion nga java e kaluar, por ama është java e tretë që ndodhet në the top list. Një këngë vërtet shumë e këndshme dhe ritmike që na bën gjithëve të këndojmë me kërcejmë, por pritej në fakt që bashkëpunimi midis Ledrit dhe Florit do të ishte i suksesshëm dhe kështu rezultoi si në vendin e tretë Ledri Vula dhe Flori Mumajesi, Nuk Ma Laj. Ajo nuk ma lala Dhe pse jato Dhe pse jato Nuk kam për tu na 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 Me mu do t'a boj Me ti do t'a boj Ajo nuk ma lala Dhe pse jato Dhe pse jato Dytë dhe vetë din ka po të shkojnë sytë Njemë së pësojnë për gabimeve Lem, po në gabime ytë Lem, lem, lem Po në gabime ytë Kë nuk o zone jam, as fjallë të mija Kë nuk jo mund, kë menimi ytë Kër të kapi nuk shëj spia Kërë me mu t'y t'u vëdia Të zbëlloj se kretet së cia Tire sa t'alë shumë bateria It's like rëtëllor, rëtëllor, rëtëllor shpia Komino, komino, komino në tria Lem, ti kalë se i fazët hitë mija Ajo nuk ma la la Dhe pse ja do, dhe pse ja do Nuk kam për tu na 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 Me mu do t'a boj, me ti do t'a boj Ajo nuk ma la la Dhe pse ja do, dhe pse ja do Mesin, mesin, na dit ku mesin, mesin Të natën pa gjumë, presin më njëzin Mesin, mesin, ta du ty mesin, mesin
Nëse zëme na po tjet, na shrien zezën. Falë të mis, e kom një pytje se rezist. Po du me dit në femën në mirë, se ti qa po lypin menën të pist. Me ty o risk, si mu prej me brisk. Energi kena në midis, breaking bad si mu kun ke mis. Ajo nuk ma lala, dhe pse ja do, dhe pse ja do. Nuk kam për tu na na na. Në vendin e dytë të top list për këtë javë kemi një këngë Michelle që unë di që ty të pëlqen shumë dhe e ke votuar. Bëhet fjalë për Gjensila Mirtazaj dhe këngën e saj High Love. Kënga është ngritur me plot 13 pozicione këtë javë dhe është 3 javë pjesë klasifikimit të top list. Asnjë artist si Gjensila këtë javë. 13 pozicione janë vërtet shumë. Duket se keni votuar pafund në faqen tonë zyrtare topworld.topvisual.tv. Vazhdoni të votoni edhe një herë aty, ne ju rikujtojmë her pas here sepse edhe ju na pyesni ku ti votojmë këngët. Votojnë në topworld.topvisual.tv. Në fakt nga Gjensila është vërtet interesante. Të skena videoklipit cilat janë komentuar shumë, duket se është inspiruar pak nga Ige, kemi thënë nga Pia Mia, kemi thënë këtë edhe më parë, ndoshta është thjesht origjinale. Pak Jennifer Lopez tek zyra atje me flokët kaçurela. Duket se është inspiruar nga shumë artistë ndërkombëtar ose ndoshta është thjesht ideja e atyre që kanë bërë videoklipin, por Gjensila duket më seksi se kur, këtë nuk kemi si ta mohojmë. Mirë tani në vend të dytë Gjensila Mirtazaj me këngën e saj High Love. Jeni kurioz të dini se cili artist pozicionohet në vend të parë, por do ju mbajmë edhe pak kështu në ethe, pasi do rikujtojmë edhe një herë gjitha këngët nga vendi 9 deri në vendin e 2. Në vendin e 9 Kërniz Gjoka me këngën e tij Po Tani, ndërsa në vendin e 8 Geto Gjizi dhe Mike Ajo. Në vend të 7 Elvana Gjata me këngën e saj Njësoj, ndërkohë në vend të 6 Capital T dhe Dhurata Dora me këngën e tyre Bongo. Në vendin e 5 Samantha Carvella dhe Gent Fatale Na e Dina, ndërsa në vendin e 4 Alban Skëndera Angel. Në vendin e 3, Ledri Vula dhe Flori Majesi me këngën e tyre Nuk Ma La, ndërkohë që në vendin e 2, Gjensila Mirtazaj me High Love.
Dhe në vend të parë për këtë javë kemi përsëri Flori Momajesi dhe Ledri Vula me këngën e tyre Beautiful. Kënga është 3 javë pjesë e klasifikimit të Top Listës dhe nuk ka ndryshuar asnjë pozicion nga java e kaluar. Gjithsesi nuk e them me entuziazmin e duhur, është Flori Momajesi në vend të parë. Jam shumë emocionuar, po dritem për brenda, por nuk dua të shpreh shumë sa javën e kaluar. Okej, më vjen mirë, më vjen mirë në fakt që ti po e ruam pak këtë pjesën e të qenurit shumë ekspresive për Flori Momajesin. Kënga është vërtet interesante, ka një mesazh social që kemi përmendur dhe më përpara, vërtet të mirë dhe me bon sens për gjithë të murat me sindromën me kancer, se nuk është një sindrom në fakt. Tani do të shkojmë me këngën e tyre, vendi i parë është rezervuar gjithë për ju, mund të kërceni këngën Beautiful nga Flori Momajesi dhe Ledri Vula në vend të parë. Beautiful nisi dhe Top List këtë javë, Beautiful përfundoi, kjo ishte klasifikimi zyrtar i kanaleve të Top Media, ne do të takohemi përsëri nesër në Select deri atëherë, kanë rënë sa më bukur. Mirupafshim. Bëfshi çka të diel, paçim.